Cili është sektori që ka nevojë për më tepër investime në Shqipëri? Infrastruktura. Të gjitha kanë, të gjitha kanë. Të gjitha. Mjekësi. Faleminderit. Rrugët, gjelbrimi, të janë gjërat kryesore për një ambient të jashtëm. Sektori i industrisë ka nevojë më shumë për investime. Të gjitha sektorët kanë nevojë për investime. Në veçanti? Në veçanti bujqësia. Bujqësia, kjo është në sektori më nuk është rentabël. Duhet investuar, sepse vetëm atje mund të gjitha të tjerat janë. Kryeministri ka folë shumë për bujqësinë. Të folur të shqetë gjithë, bërë të shqetë gjithë, për të folur është. Nuk e një paras një ndryshim juve nga i? Unë nuk e mere me bujqësi, po me të shofë ekonomin, nuk shofë në një. Për këtë, për bujqësin të pakëtën. Po ndryshimet të tjera keni parë? Shumë të vogla. Rrugët, punët? Rrugët janë më, është punuar më pak, për fasadën më shumë. Që ka nevoj për më shumë investime në Shqipëri? Po investime, për gjithë sa më shumë vene pune. Qatë të themë në të shumë. Ndërtimi është blokuar, ku kishte shumica njerëzve, është blokuar. Ku do të gjendje të kom punë? Po Edirama ka hapë shumë vende pune. Por në? Edirama ka hapë shumë vende pune. Na nuk i shohem që ku i ka hapë, veç ka kam bilë, dhe i sëtë. Po këshu thot për ditë në media, nuk e gjoni ju? Na shohë, pa mi... Pa se ka fillu me më të rejtë e ka fillu, se më se ka fillu me punë. Po, të boshe... Se dhe krye ministri gënjen? Po, pëse kush rejnë në Shqipëri përveç krye ministrit?